Këtu ndodhem në plazh tek Rrota e Kuqe, tek i vetmi ndërtim i ri, i cili pritet të mbarojë shumë shpejt, për 2 muaj pritet të dorëzohet. Godina është 5 kaçe, siç e shikoni, punimet janë cilësisë maksimale. Do t'ju prezantoj me këtë 2+1, i vetmi që ka ngel për shitje. Hyrja në apartament, këtu do të jetë këndi i kuzhinës, kjo është salloni, dhoma e ndenjes. Balkonin e kemi nga perëndimi. Fasada jashtme është duke përfunduar totalisht, ka vazhduar edhe pjesa e shtrimit pllakave, si shikoni, një korridor i vogël shpërndarës, dy dhomat e gjumit, dhoma e parë, te është dhoma tjetër e gjumit, ndërsa ky është tualeti. Jemi në katin e 4, pra jo i fundit, sigurisht që do jetë me ashensor, me gjitha facilitetet i keni pranë. Ky apartament disponon 78 metra pik 6 në total dhe shitet me një çmim prej 114.000 euro. Kush interesohet për një ndërtim të ri që pritet të dorëzohet së shpejti, të më kontaktojë.